Covid-19 u ka marrë jetën 9 qytetarëve në 24 orët e fundit, duke çuar në 3077 numrin e viktimave që nga fillimi i pandemisë. Në buletinin e Ministrisë së Shëndetësisë bëhet e ditur se viktimat janë të moshave 62 deri në 87 vjeç. Të larta vijojnë të mbeten edhe shifrat e infektimeve të reja. Nga 2902 testimet kryera në 24 orët e fundit kanë rezultuar pozitiv 440 qytetarë. Ndërkohë në të gjithë vendin numërohen 7610 pacient aktiv me COVID-19, 3970 prej të cilve janë në Tiranë. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 150 pacient, nga të cilët 18 janë në gjendje më të rënduar. Ministria e Shëndetësisë u bën apel qytetarëve të vaksinohen sa më parë për të mbrojtur veten dhe shëndetin e të tjerëve.